Sot mbahet votimi për ose kundër shkarkimit të kryetarëve në komunat në veri. Gjatë kohës se ne po flasim tani më veç ka filluar votimi në katër komunat në veri të Kosovës për shkarkimin ose jo shkarkimin e kryetarëve aktual në këto komuna. Qendrat e votimit si Zveçan, Mitrovice, Veriut, Leposa, Veçët e Zupin Potok është parapar të hapën në ora 7 dhe të mbyllën në ora 19. Deri me tani, sipas informacioneve që kemi nga ekipet në teren, ato janë hapur fiks në ora 7. Që këto zgjedhje të jenë të suksesshme, duhet të votojnë 50% plus një qytetar që ky kusht të përmbushet. E nëse përmbushet, atëherë brenda afateve ligjore mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme. E në rast se pjesëmarrja në këto zgjedhje pra është e ulët, 50% plus një nuk dalin në këtë votim, atëherë i bie që ky votim ka dështuar dhe që nuk mund të mirret një tjetër votim, pra nuk mund të dalin qytetarët në votim në afat prej 12 muajsh. E si gjithmonë, lista serbe ka refuzuar të marrë pjesë në këtë votim, pasi që nuk i konvenon. Në anën tjetër, ka kërkuar nga të gjithë qytetarët serb që jetojnë në veri të Kosovës të mos marrin pjesë në këto zgjedhje. Kujtojmë që nëntori i vitit 2022 i hoqi kryetarët serb nga vendet ku ata vetë se ishin për shkak të vendimit të qeverisë për targat.